pranë meje është trajneri i ekipit të Penzës, Dag Turku, trajner një rikthem fantastik, ishit në disavantazh prej 17 pikëve, kur kishim mbetur diku edhe 4 minuta, 19 sekonda loj, u rikthyet, ishit plotësisht në loj, megjithatë pse nuk arritët të bëni diçka më tepër sipas jush? Po, shumë e vërtet, u rikthyem loj për një avantazh shumë të thellë. Mirë, po momentet e fundit i hopëm disa kosha shumë këtë, ku duhen më realizu. Mirë, po fati nuk i anën tanë dhe pësa më humbi. Trajner, si eshin ju në përgjësi këtë ndeshje? I kishit momentet e mira dhe ju, me gjitha të bashkimi në pjesën më të madhe të kohës, ishte në avantazh e ceka dhe përsin që e pati. Si ju duk në syrin e juaj kjo paracitje ekipit tuaj sonte? Paraqitja e ekipit tam na zhvillojnë atë lojë mirë, më mirë, mirë, po gjithmonë ka hapësim për përmirësim. Besoj që lojëna tjera kanë kilometër gulojnë edhe më të mira, ta shohim. Faleminderit shumë trajner, suksese. Faleminderit.